Po, sa gjasa ka që të kemi një kandidat të ri dhe si, si do të përshedohet, cilat janë përshedurat përsa i përket një kandidimi të ri nga ana e presidentit të shteteve të bashkuar atë Amerikës për ambasador në Shqipëri. Nuk djetë ende se cilat janë gjasat që të ri paracitet të njëti emër apo të jepet një emër i ri. E, pasi është kjo ka ndodhur shumë herët dhe shtëpja e bartë nuk ka komentuar ende për një gjëtë të tjilë. Nërko, me qënë se shtëpia Bartë, administrata pra e mbështeti kandidaturën e Zotit Kostelancik, Uh, mund të thuhet që mund të vazhdoj të ambështesi atë, por mund të ketë faktor të tjerë që uh, mund të bëjnë të mundur në ndryshimin e një, emri, e një emri, por theksi sot nuk është ajo, theksi është pikrisht fakti që procedura po, do të zgjatët dhe do të ketë vonesa pikrisht për, uh, për arsyet që përmënda më lartë. Po, ne gjatë të vjozë në faktë përmëndëm disa nga uh, Le themi e tyrat e Zotit Kostelanchik në shtetet e bashkuarat e Amerikës, por qëfar dim, qëfar djet në, në, në shtetet e bashkuarat e Amerikës në lidhje me, me të? Ajo është një diplomat karriera, ashtu siç e përmendët ju dhe Zoti Kostelanci ka shërbyer gjithashtu në Shqipëri vite më parë. Zakonisht diplomatët e karrierës janë ata që i ngjesin shkallët e karrierës brenda departamentit të shtetit. Është një figurë e respektuar në në botën e diplomacisë, pra në departamentin e shtetit dhe kjo ndoshta kjo është dhe arsyeja që është prezantuar si një kandidat për të zëvendësuar ish ambasadoren Yuri Kim. Po, oh, qartë. Zonja Kostrezi, doja dy falenderoja shumë për këtë komunikim të shkurëtër, po sigurisht shumë informuës përsa i përket refuzimit nga ana e senatri, apo për qështë e proceduriale duket se ose do të rikandidojt nga ana e presidenti Joe Biden, apo do, ose do të kemi një, një kandidat të ri për ambasador. Edhe njërë falenderoj. Falenderoj të juve.